Kanë thonë djetartë, ka përmend Rahib el-Asfahani, Ar-Rabbu fil asl et tarbiya. Ar-Rabb në esencë është tërbije. Ka thonë, wa huwa insha'u shay'i halan fa halan ila haddi tamam. Shikoj se djetartë janë prej njerëzve më të përpik në definicion. Që njerëzit flasin, që shok jo, e jep një fjallë, po nuk oj përpikt. Për shemë, tani këtë thot, Arab do më dhanë në bazë tërbije. E qka o tërbije? Shikot definicioni. Hajde a mund është me gjithë definim matë mirë se kjo. Shumë non, tash me bona, para se me dhanë gjevabin, e Rahib el-Asfahanit, qka o tërbije? Shumë na dhënë, më konë i sjellë shumë, apo më konë edukativ, qka dhëtë Rahib? Thot, dhe tërbije do më thonë, ha, zhvillim i vazhdushëm i diçkaje, gjendje pas gjendje, deri sa të mrije, tamamin. Kjo është tërbije. Ka thonë dhe prej kësaj është morë fjala rab për Allahun të barek e vëtala. Si, shikoni dhe zëmë. A rab di kanë thonë, rab bejtu hu tërbijetën, e kanë bo tërbije, që e ka për qëllim? Shemë, që e ka për qëllim kërdo të kutë, e kanë bo tërbije. Shikoni nga se ndë njëherë janë edhe kitë kuptimet me një vend. Tërbije dhe më thonë, e kum zhvillu gradualisht, kadal kadale, shkall pas shkalle, deri sa e kam ri tamamin. Andaj përshim njerëzit kur thonë s'ka tërbije, sigur është zhvillu jom proceset qka duhet. Apo tërbije, përshim më kam përmendje djetarët, e kam përmendje më kajim e gjozije, që dhe më dhënë tërbije, vlezër. Dhe kjo është, subhanallah, njeri unë se mediton, se si zotë i unë të bare kjo vëtjala, e ban njeri unë islah, ja jep ketë levërdit, ja run nga damët, ajo është zotnia i ti, dhe e ban tërbije.